marrëveshjeve në mes të dy qeverive tona. Ajo që unë mund të me kënaqësi sot, nga 4 marrëveshje që kemi arritur në mbledhjen e dy qeverive në pej, ka pasur progres. Do shfrytëzojmë rastin për të parë ku jemi me 4 marrëveshjet e nënshkruara, ashtu siç e kemi bën një timing, është qershori do të jetë voti i fundit në implementimin dhe fillimin e zbatimit të marrëveshjeve të arritura në pej. Dhe në këtë aspekt shpresoj që kolegët tanë ministra nga dikasterët që drejtojnë të cilët kanë nënshkruar marrëveshjen, sot do të na njoftojnë për hapat dhe shkallën e implementimit të 4 marrëveshjeve në pej. Po ashtu edhe drejtues agjencive për të na treguar se si po implementohet dhe çfarë sfida ose çfarë probleme ka, që pastaj ne të raportojmë të dy drejtuesit tanë, kryeministit të Shqipërisë dhe kryeministit të Kosovës, për të ndihmuar në eliminimin eventualisht në pengesë rrugës. Siç po e shihni, niveli i komunikimit dhe të mbikëqyrjes së realizimit të marrëveshjeve Kosovë-Shqipëri ka kaluar në fazë tjetër. Ne si trup e kemi përgjegjësinë që ashtu siç e kanë marrë zotimin dy drejtuesit tanë, që ajo që ne mirë me vesh duhet të implementohet në tërësi. Zoti zëvendës kryeministit, zoti Braçe, të nderuar kolegë ministra, gjithë ju falenderoj që sot jemi bashkë në agjendat e juaja ministrore dhe për t'i japën peshën e duhur dhe për të bërë një rishikim ose rengel të sekret asaj që është arritur nga nëntori i 2018 deri më tani. Unë dua t'jap fjalën zëvendës kryeministrit të Republikës së Shqipërisë. Siç e dini sot këtu jam në cilësinë e koordinatorit të dy qeverive dhe kështu dalë do ta drejtojmë mbledhjen dhe në fund do të kemi një pasqyrë të qartë të asaj që ku kemi arritur deri më tani. Unë i kam raportet e ministrive këtu, po besoj që prezenca juaj këtu vetvetiuse se do të raportojnë ose do të na njoftoj dhe na informoj me të arritrat në dikasteret përkatëse. Edhe herë ju falenderoj shumë që sot jemi bashkë. Zoti Braçe. Nderuar zonë Fatmir Limaj, nderuar antarë qeverisë Republikës Kosovës dhe të Republikës Shqipërisë, duke ju uruar mirëseardhjen në Tiranë, dëshiroj të kujtoj që kanë kaluar tashmë 5 vite nga mbledhja e parë e përbashkët midis dy qeverive tona në Prizren. Që nga mbledhja e parë, ku nënshkruara dokumenti bazë i partneritetit strategjik mes nesh, kemi kaluar nga plotësimi i kuadrit ligjor dhe parafrimi i legjislacioneve të dy vendeve tona, si me njëri tjetrin ashtu dhe me Bashkimin Evropian, në implementimin konkret dhe të qartë marrëveshjeve të arritura. Unë e shoh punën tonë të këtyre viteve, por edhe punën dhe sfidat që na presin më pas në 4 fusha të mëdha. Së pari, tregu, shërbimet dhe lëvizshmëria, së dyti siguria, së treti kultura dhe diaspora dhe së fundi aksioni diplomatik dhe bashkëpunimi politik. Po të ndalem të fusha e parë, do më duhet them se me Kosovën, ashtu se me 4 vende tjera të Ballkanit perëndimor ne po punojmë fort drejt krijimit të një zone ekonomike të përbashkët në rajon, një zonë ku legjislacioni i vendeve tona lehtëson tregtinë dhe lëvizjen e lirë të njerëzve dhe të madrave, por në të njëjtën kohë është edhe i përafruar me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Në këtë drejtim ishte nëpërmjet koordinimit dhe aksionit politik e diplomatik të dy vendeve tona që ne arritëm pas më së një viti përpjekje të nënshkruarim mars të vitit një marrëveshje rajonale për roaming, e cila do të ketë efekte reale në tarifat telefonike duke filluar që nga data 1 korrik i këtij viti. Po ashtu, vetëm në rrafshin 2 palësh me Kosovën ne kemi një marrëveshje për lehtësimin e tarifave roaming. Përputhshmëria mes këtyre dy marrëveshjeve do të diskutohet edhe sot nga ministrat respektiv të institucioneve të linjës. Po ashtu, një tjetër dokument, e trurinë e cili do ta diskutojmë sot, është edhe protokolli për kryerjen e veprimtarive të përbashkët, kontrolli doganor në pikën e përbashkët kalimit kufitar Morim Vërmic, nënshkruar në 20 nëntor 2018 në pej në mes Ministrisë Financave të Republikës Kosovës dhe Ministrisë Financave dhe Ekonomisë të Republikës Shqipërisë. Pika doganore e Republikës Kosovës në portin e Durrësit ka qenë një ambicie e hershme e dy qeverive tona dhe sot do të ftoj autoritetet e dy vendeve të prezantonin arritjet dhe hapat
për sa i përket këtij prioriteti kyç. Po ashtu, ndër marrëveshjet e mbledhjes parë të 2014 me rëndësi parësore për bashkëpunimin ton, ka qenë marrëveshja kuadër për lehtësimin e tregtisë, e pasuar nga protokolli i zbatimit për implementimin e marrëveshjes kuadër të 2014. Ky protokoll parashikon dhe krijimin e 3 grupeve të përbashkëta të punës, një për lehtësimin e kalimit madrave fitosanitar, një për lehtësimin e pengesave administrative doganore, një tjetër për heqjen e pengesave jo tarifore dhe tregtimin e madrave të 2 anët e kufirit. Sot drejtuesit e 3 grupeve të punës pranishëm janë të lutur të raportojnë mbjetësurinë e punës së tyre dhe prioritetet deri në mbledhjen tjetër të ardhshme. Me Kosovën ashtu si edhe me 4 vende tjera të Ballkanit Perëndimor ne po punojmë që nga 2017 drejt krijimit të një zone ekonomike të përbashkët në rajon, një zonë ku legjislacioni i vendeve tona lehtëson tregtinë dhe lëvizjen e lirë të njerëzve dhe madrave, por në të njëjtën kohë është i përafruar dhe me atë të Bashkimit Evropian. Funksion të hapjes tregjeve tona, ne kemi punuar ngushtësisht në muajt e fundit, kryesisht 2 ministrit tona të brendshme, për heqjen e vështirësive të tejkaluara në kohën e kalimit kufive të lëvizshmërisë së njerëzve dhe shërbime. Por heqja e pengesave të kalimit kufitar ka dhe një aspekt rëndësishëm, sigurie, sa kombëtare, aq edhe rajonale edhe europiane. Menaxhimi i kufive është një çështje komplekse, gati një sfidë në vete, por nëse bashkëpunojmë dhe bashkërendojmë punën ndërmjet strukturave tona, sfida bëhet shumë herë më e menaxhueshme. Ne synojmë të realizojmë menaxhimin integruar të kufive përmes pikave të përbashkëta të kalimit kufitar, për kryerjen e veprimtarive të përbashkëta të kontrollit kufitar. Një tjetër angazhim që kemi marrë si në heqje barrierash mes shqiptarëve është njohja e ndërsjelljes e patentave për hyrjen në fuqi të së cilës do të diskutojmë përfaqësuesit e 2 institucione përkatëse në vijim. Sot do të kërkoja nga gjithë kolegët në këtë tryezë të diskutojmë mbjetësurinë e marrëveshjeve të para të nënshkruara në pej, problemet e dala në implementimin e tyre, si dhe rruga apo mundësi për adresimin e tyre sa më parë tjetë e mundur, në mënyrë konkrete, qartë për të kapur të gjitha afatet që kemi vendosur në mbledhjet tona të mëparshme, për të bërë ato rezultative në të mirë qytetarëve të Kosovës dhe qytetarëve të Shqipërisë, pse jo edhe më gjërë sa kaq në të mirë qytetarëve të rajonit. Faleminderit. Zëvendës kryeministër, ashtu si që keni rendin e ditës, ne po vazhdojmë si pas rendit ditës që kemi para, do të shkojmë një nga një të gjitha pikat si pas dikastereve të shohemi ku jemi përsisë në pikë dhe ku janë të arriturat nga marrëveshjet që kemi arritur në pej.